sigurisht në vendin e Zotit Rama, në qofë se Çuçi nuk do të kishte ikur për 3 minuta, të katërten do e kisha shkarkuar. Ate edhe ministrin e turizmit. Problemi është se këta përpiqen me zinxhirin e policisë së Vlorës të kapërcejnë një nga ngjarjet më tragjike që ka ndodhur në dekada në këtë vend, individuale. Nuk them se policia nuk ka përgjegjësi, por unë nuk e njoh atë drejtorin e Vlorës. Mirë po, aje ka shkarkuar këte krye policë, këte krye komisar muaj me parë dhe dikush ja ka kthyer dhe të garantoj që të dhënat paraprake janë se e kanë kthyer ministra në detyrate. Kush e ka kthyer? Po, tani, unë po them janë dhënat paraprake. Po verifikohen edhe unë i bëj publike. Zotë Berisha, qytetarët kanë dalë në protestë, ju keni dalë protestë, deputetët e Partisë Demokratike në protestë, mendoni që do reflektojë qeveria? E vështirë që të reflektojë qeveria, por i ftoj qytetarët që të vazhdojnë protestën dhe të imponojnë qeverisë që të reflektojë. Zotë Berisha, qytetarët kanë kërkuar para pak minutash të ndërhiqen ministri Çuçi, që ju ka thënë mbështesni. A mendoni se mjafton ndërhiqja e Çuçit prapër të quajtur në një farë mënyrë se është dhënë drejtësinë këtë rast? Një hap në drejtimin e dur është ajo, sepse ajo është ministri direkt përgjegjës për këtë. Ju keni parë raste të tjera. Ai sillet si një, çfarë mund t'i thuash? A nuk ndodhi në maj Ilvi Meta në qelinë e Kavajs, e komisarit Kavajs? Nuk u varë njeriu që u murë mërëna 2 orëve në komisariat sepse e akuzuan për një derë. Ky tjetri firmos për të vjedhë 410 milion dhe si ndodhë asgjë, kurse atë morën duke akuzuar për një derë që su murë vesh. Absolutisht se e mori apo se mori aju, dhe a i doli i vdekur nga komisariati. Çuçi duhet t'jep të dorëheqjen. Janë rastet të tjera plot. Rasti i të ndjerit të dëdurs, të riut dëdurs, që u mbyt sepse s'kishte asnjë roje bregdetare. Dhe mediat bën të ditur se nuk ka një roje të vetme bregdetare nga Velipoja në Ksamil. Pra, tani, mirë, ajde, mirë, lërë mos e lujë, lërë mos e lujë. Lërë mos e lujë. Është, ja, janë ata të cilët sahër bjën ngushtë kërkojnë të largohet politika nga problemi, por politika është dhe do jetë në epiqendër të problemit. Në moralit, gjë që ati i mungon. Kjo është. Ju personalisht, nëse do kishit në rolin e Zotit Rama, do i kërkonit ministrit të brendshëm ndërheqjen? Në qoftë se kanë kërkuar dhe ju dikur të ishit. Në qoftë dhe janë ndërheqë dhe nuk ka ndodhur një rast që të mos ndërheqen ose mos shkarkohen. Ligja ajo. Është ligj kjo, nuk mund të jetë. Ndodhi një ngjarje nga më tragjike. Një skafist i qeverisë. Në një distancë 3-4 metra nga Buzrera. Blou një fëmijë 7 vjeç me helikat e skafit të tij. Ministri, minimumi është dorëheqja, përveç saj, natyrisht, siç keni konstatuar, janë shkelur disa nene të ligjit për cilat kanë përgjegjësi ministrat. Duhet ishte ndjekur ky standard në kohën kur ishte Lulzim Basha ministër, ju e kanë përsëritur disa herë këtë pyetje. A mund të më thoni një rast ty kur ka ndodhur kjo, kur ka qenë Lulzim Basha ministër? 21 janari? 21 janari është krejtësisht tjetër. Erdhen i solli Edi Rama për të marrë pushtetin në dhunë dhe natyrisht
në mënyrë tragjike, por ajo ishte një demonstratë që kishte sipas të gjithë komunitetit ndërkombëtar agendë marrje pushteti. Janë komunikatat, kurse voglushja vogël kishte vetëm ëndrat e saj më të bukura për Shqipërinë dhe për Jonin, dhe kishte ardhur që të bënte realitet ato ëndra në iman, kishte ardhur nga Londra për t'i bërë ashtu. Ju po krahasoni gjërat më të pakrahasueshme. Dhe atëherë kërkua dorëshja ministrit të Brendshëm, sepse sepse kishim të bënim me një akt për marrje me dhunë të pushtetit.